Ta 5 milion shqiptarë, s'pas kanë një shkollë në Turqi, s'pas kanë një gazetë, s'pas kanë një rreth kulturor, s'pas kanë 5000 veta dinë gjuhën shqipe. Ka vend në botë ndodh kjo? Ka popull? Si që ka ikur nga kontinenti evropian, janë spostuar në një kontinent tjetër, midis një komploti të heshtjes të çuditshme.